përgjësi individuale, a mund të trajtohet një rastit tjil, i një sjeljet të tjil, i një korupcioni që vjen nga një kërë minister shqiptarë, si një rast periferik për të shështjen që po trajtohet në shtetet e bashkurat Amerikës? Uh -huh. Rasti aktual nuk është rast lobingu, si që është rasti i luzim bashkës. Uh -huh. Rastit aktual është një rast i pasër korupcioni, kur kërë i një vëndi, ka korruptuar një zërtar të lartë të institucionit të zbatimit ligjës shtetë bëshkurët Amerikës për të kryrë një veprim kunder një qytetari Amerikan, lobistit të luzim bashës, për të arritur tek oponentit i politik në Tiran. Dhe ajo që farë ka ndodhur që e bën gjën e rënd, është që një zyrtar në dëtyrë, jo një ish, jo një lobist, jo një dikush dikushtire, po një zyrtar i lartë, i fëbëis, është korruptuar nga qeveria shqiptare, për të kryer një, një veprim të caktuar, si pasoj e dëtyrës funksionale që ka pas drejtu si FBI, sepse a ka përdoru FBI-në për të hapur në qeshtën penale në, në Shtetet e bashkurat. Ani, me qëfar përgjësie e vesh kjo kërë Shqiptar në Shqipëri e kam të qartë, po me qëfar përgjësie e vesh kërë Shqiptar në Shtetet e bashkurat e Amerikës në këtë kuadrë? Korupcion i pastor aktiv ndaj një zyrtari në dëtyrë, një zërtari të lartë në dëtyrë të shtetë e bashkurat e Amerikës.